Pushtimi i Putinit në Ukrainë ka qenë një katastrofë politike dhe ekonomike për Rusinë. Javën e kaluar Letonia madje shpalli Rusinë një shtet sponsorizues të terrorizmit, do bëri thirrje vendeve të tjera të bëjnë të njëjtën gjë. Izolimi në rritje i Moskës në skenën botërore dhe pasojat shkatruese të sanksioneve, duket se kanë përqendruar vëmendjen brenda rrethit të brendshëm të Putinit. Janë shumë raporte që tregojnë se zyrtar kyç të afërt me presidentin rus kanë vendosur të marrin situatën në kontroll. Ilija Ponomarev, një aktivist i opozitës dhe ish deputet, po ishte gjendja shpirtërore mes elitave të Kremlinit. Tani ishte një gjendje paniku dhe se ekzistonte një dëshirë e qartë për të negociuar fundin e luftës. Sinjali i dëshirës për të negociuar u dërgua nga një person në rrethin e brendshëm të Putin. Mund ta përmend emrin. Është një nga shtyllat e regjimit. Faj, rrethi i brendshëm i Putinit përbëhet kryesisht nga të ashtu quajturit Siloviki, ish antar të shërbimeve inteligjente dhe ushtarake. Dy emrat më me ndikim janë Nikolaj Patrushev dhe Igor Seshin, bosi i gjigantit të naftës Rosneft. Seshin, në veçanti, konsiderohet një aleat i ngushtë dhe një deputet de facto i Putinit. Ai ka qenë i besuar i lidhjeve të Rusisë nga fillimi i viteve 90 dhe ka kapur majat mbi supet e shefit të tij. Sinjalet janë se ata po punojnë në prapasken për të gjetur një të mesme të përbashkët për t'i dhënë fund konfliktit. Marr nga express.co.uk. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.